kam pritur aborte dhe 6 muaj e gjysmë dhe i shtyp një vetë me duar. Fëmija rezistoi 2 orë. Dhe vdiq? Tha e hoqa nga e keqa. Në këtë cikël historisht, së bashku me ndihmës mjeken mamin Afien, për të risjell edhe një herë kujtime të një jete shumë të bukur, profesionale që ajo ka pasur, por edhe njerëzore. Do të flasim për gjithçka që ka kaluar në jetën e saj, është një grua që e ka sfiduar mirë jetën, edhe jeta e ka rrahur, themi në gjuhën popullore, në gjitha format e saj, për të nxjerrë sot mësime dhe për të na treguar si ka qenë e kaluara e saj, si është tani, me të gjitha sfidat që pavarësisht gjithçkaje, ajo ka arritur që t'ia dalë. Kur është larguar nga Kuçova, i gjitha i qytet ka qarë për Nafien, e cila ka trokitur në çdo derë të çdo familje, e cila e ka mirëpritur për t'i dhënë ndihmën e parë, e sidomos grave shtatzëna. Nafie dashur, shumë faleminderit që jeni në këtë bisedë njerëzore, të sinqertë dhe mbi gjitha për të folur për gjithë kalvarin e vuajtjeve të tua, por që ti ke marrë simsime dhe i ke përkthyer në sukses më pas. Faleminderit për gjithçka. Kur kam filluar punë për herë të parë, siç ka qenë koha e monizmit në atë kohë, kemi filluar në një fshat të largët në Kapinov të Beratit. Edhe kur vajta për herë të parë atje, e ndjeja vetëm shumë krenare. Edhe ishte një infermier me i vjetër në punë, u thjesht e përshëndeta dhe fillova të vesha për parsi, lava duart, dhe fillova punën si infermiere. Bëra një aksionit marova dhe i thash mirë, për aji u shokua nga sjellja ime. Se tha, si ka mundësi tha që të vinë një infermiere për herë të parë në punë, edhe mos më pyesi mua. I thash unë, po pse duhet të pyesi, thash unë. Po, do të më leje për punën që dua të bëj. Tha, po të gjitha që kanë ardhur këtu, tha, i thash unë, më fali, thash unë kam bërë shkollën në Vlorë, i thash, dhe jam shumë e përgatitur dhe jam vetëm e 10-ta. Pavarësisht se ishte sistemi aty që i ka larg. Punova aty një vit, kalova shumë mirë. Problemet që kisha me fëmijët, për shembull që i vinte temperatura 10-21, pa ta një rast shumë të rënd, dy pinjak, që ishin dhe distrof të gradës 3. I përbaloja sepse i merja vetë, u jepja ndihmën e parë, i qoja në për rrethe, i qoja në Berat, i shëroja, pastaj i sillja. Ti ishe mamia prind, i bëje të gjitha? Po, unë isha ndihmës mjeke mami, ndihmës mjeke mami. Më tregu pak për eksperiencën tënde si mami, shumë vite në këtë profesion. Gratë në atë kohë kanë pasur edhe më shumë vështirësi, nuk i kishin këto facilitete që ne jemi mësuar t'i kemi. Atëre, aty në Kapinu kështë maternitet aty. Që në atë kohë? Në atë kohë. Edhe, thjesht që atë ditë që vajta, u prezentova me banorët, edhe ata u shokuan, thanë shë gjë që në ajë se ishte fshati largët. Nga mbrakula që një të shahun, për të vajtër ati, duesh një ore gjysëm në kemë. A ke pasur në fi rastet të vështira gjithë gjithë eksperiencës tënde? Po, kam pasur shumë. Unë isha shumë e kujdeshme sepse edhe i paketoja robet e bebit për urgjenca, sepse mua më lidhin... I bajin në shtëpin tënde robet? Po, po, se më lidhin në arë, në përfusha, në rrugë. Po, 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 dy binjake në armë më kanë lindur. Si ishte kjo eksperiencë? Njëra më lindin traktor. Në traktor? Përse njëra në jonsh. Barë binjake në traktor. Dhe ajo lindin në traktor, ishte djela për ishte vajzë? Ajo, dy goca. Dy goca, binjake. Dhe ajo s'kishte fare frikë prej meje, sepse kishte lindur një fëmijë tjetër në shtëpi me mua, dhe këshu që ishte binte dhe shiva të dite. Ne në atë kohë kishim aro steril që i sterilizonim. Edhe si përfundim, sa lindi groja, me vrap, pulson, dhe se kur pulson nuk mund t'ja prisim kërthizën direkte. E lash pak shu dhe një hemoragjie pa parë. Edhe i thash ku natësime mosike, i thash, hapi dhe lapin, edhe i dham dhimën e parë. Cili ka qenë rasti më i vështirë që ti e ke përjetuar dhe e ke marrë me vete, që mund të ketë lidhje edhe me ndonjë abort, mund të ketë lidhje edhe me ndërprerje shtatzanie? Po, për shembo dhe kam pasur rast dhe placenta previa, që do thot barë jashtë mitre. Ka qenë e vështirë? Nuk e di, a mund të mund të zotë, ja, nuk e di. Për asë një rast nuk ka pasur vështirësi në përsaktimin e diagnozës time. Komëshia ime ishte për të lindur, e kështë shpinë lartë unë poshtë. Edhe i thash, eri dhe doktori ditën e, shdo të premë të vide mjeku që i vizitante. Por ajo ditën e dytë, kër e pashë kështë ndezur dritën larë, se më isha me fëmijë të vogël,
Atëherë çfarë bëra? Me vrap, ishte një makinë aty në lagje, vajta i thash atij, ishte edhe natë. Ishte ora 2 gjysmë natës. E mora në makinë dhe e çova në Berat, e operuam, shpëtoi dhe bebi dhe nana. Rast tjetër ka qenë te shkallët e shtëpisë time. Shtëpia ime ishte me 36 shkallë. Edhe gruaja sa jepi, kaloi 3-4 shkallë dhe nuk po ishte më. Edhe ka qenë ditë e diel. Edhe unë e pash që nga me balkoni, nga balkoni i thash rri aty, i thash unë. Rri aty dhe mora kompletin, i thash gocës. Me vetë kompletin që e mbaja gjithmonë. Kompletin e mbaja në çdo kohë gati. Gruaja ishte komplet, vesh adoreshka, gruaja ishte komplet, mora një çarçaf e vura kështu bashkë me atë komshin. Bët spital në shkallët e pallatit. Në shkallët. Në shkallët e shtëpisë time. E pritëm aty, vjera po ashtu, i thash vjerës, i kanë dhe mos më shqetsoj, thash, i kanë dhe, thash. Le rahat bëj punën ti. Pa, edhe e lam aty, pas taja, se nuk më nëzora dhe placentër, prita momente që nëzora në placentër, me qënë fëmi lartë, mora vjerën e qova lartë e shpia ime. Deri tani, kemi folur për lindje, po një moment shumë i vështirë për gratë është aborti. Atë është dashur të bësh pale, e një aborti të dhimë shumë që ti më talishtë? Aborti, gratë kam bërë shumë, me thënë të vërtetën. Ca i bëni nga keqja sepse ato dhe nuk dinin, kishin fëmi shumë dhe i shtypni vetë me duar. Si i shtypnin me duar? Po, i shtypnin me duar dhe isa fëmija, do me thëmë kam pritë të raborte dhe 6 muaj e gjysëm. 6 muaj e gjysëm? Po, 6 muaj e gjysëm. Ta të rego një rast? Edhe unë po vija nga puna dhe kjo më priste pa durit dhe kështë lënë gocën aty, po vija nga puna. Më tha goca, ajde shpita të mami. Kur shkoj ju, kjo kështë mbushu govatën se e dinte me ujtë ngrotë dhe kështë e dhimje. Urgjensën, unë e mbaja me vete. Edhe u këtheve i thështë që ke bërë mos më pyëtë, më tha mua. Po ku ti qojta kam kishte 9 fëmi, e vinte me këtë vinte 10. Ne se unë e vizitova dhe ajo kështë është erëzime për të lindur. Prita lindje, ta mëjmë lindje normale, fëmija rezistoj 2 orë. Dhe bdish? Dhe nuk qau, por që ishte normale, komplet normale fëmija. Gogja, edhe me pesh normale, me gjitha parametra, 6 muaj e gjysëm ishte gogja normal. Ajo mase ka qenë dhe më shumë, për mendimin tim ajo ishte 7 muaj e gjysëm. Fëmija ishte e shtypur ndërkohë? Nuk e se kishte shenja dhune kështu, nga jashtë nuk ishte hematoma gjera, por fëmija dyorë dhe ma tregoj me ndërgjigje të plota e plot, se që ta e hoqa nga e keqa. Po si kjo kishte me 10 dhe me 100. Që vilin? Po, po. Dhe arsyeja kryesore ishte që kishin shumë fëmi? Kishin shumë fëmi. Unë veti pritoja shumë keqë, së më zinë të gjumi, kur qoja për aborte, ndje e vetën shumë në siklet. Lodhesha shumë, edhe nga jo ika, me thënë të vërtetën, u lodha. Qëfar thanë? Kur ika unë, kanë qarë, nuk e di, dhe një vit që kam ikur unë nga Kuçova, unë i sugjeroja me telefon që këteja se kur vija unë do vija në për shtëpijat, që do më menin për çdo gjë që kishin. Na fije, ti përveç se ke ndihmuar shumë të tjerët dhe njerëzit se kanë dhënë bekime nga ata, se çdo njeri që kur i shërben të jep bekimin e ti, jeta me ty është treguar pak e egër, sepse të është dashur që në të njëjtën kohë të kujdesesh edhe për dikë shumë special në jetën tënde. Për dy njerëz. Më kryesori që është djali yt. Partneri juaj u sëmur një vit para djalit. Një vit përpara djalit. Është në fakt nuk mund të ta bëj si pyetje sepse tingëllon egoiste, po cilin moment ke përjetuar më shumë? Burrin e kam përjetuar më keq, të them të vërtetën, sepse pak a shumë për djalin e shifja që kishte diçka që nuk shkonte. Dhe duke vajtur në Greqi, duke konsumuar randeja lëndë narkotike. A e pranoi ndonjëherë ai në syrin tënd që kishte konsumuar lëndë? Që ti ta kuptoje më mirë se çfarë ndodhi? Pak a shumë unë e kuptoja, sepse me ata që shkonte ai, normali me ata kokra shkonte, e kupton? Dhe më shumë që e përjetoj keq, se mori njëri nga një fshat aty afër, edhe e nxori për të lipur, dhe djali këtë përjetoj keq fare. E nxori për të lipur? Po, në Athinë, ku kaloni makina, dhe këtu ai e përjetoj keq dhe edhi dhe qante djali. Pra përjetoj të gjitha të shfrytëzimin e thojza që të tjerët i bënë. Po, edhe me aty pas taj e kuptoj. Për sa vinde këtu i këte prapë, mos më ka ikur një 15 erë, do me thërë. 15 erë? Si ke përjetuar ti si zemër në këta? Shumë keqë. Kjo më ka shqetsuar shumë.
Pastaj atë ditë, 3-4 ditë para se të kalonte në depresion, e pash që s'ishte e mirë. Nuk ishte mirë. Nuk ishte mirë. Çfarë shenja shfaqe, djali? Po, e pash dhe shenja pa gjumësie, edhe ishte si irituar, djali. Se... A ikte në një herë? Ne ishim në Tiranë, një vit e gjysmë që ndetim në Tiranë, të me thënë, gati 2 vjetë, djali nuk më delte nga shpia, ngëllë në vetë vete. Po sot e kësaj dite, si sillet ai? Çfarë marrëdhënie keni ju të dy? Me mua i më do shumë në mua i zemër mua i thot. Kështu thot gjithë kohës? Gjithë kohës. Mami nuk përshon. Motra edhe motrën e do shumë. Motra thot e kamerak, thot. Na fije, a je lodhur në njërë nga jeta nga gjithë të probleme? Në tërë unë flej shumë pak gjumë. Në ditë mund të flej gjusëmore gjatë ditës, gjatë natës 2 orë, 3 orë, një në javë që flej 5 orë. Dhe djali, se më threjnë që ande djali mami, aty e, nga dhe ma tjetër, po, më threjnë. Në këtë bisedë, cila mund tjetë një kujtim për ty, për fëmijët, për të gjitha ta qytetarë Beratas nga Kuçova që do të ndjekin, do të ndjekin, do të shikojnë aty se shumë fëmijë kanë lindur në duart e tua. Unë të duaj një mesazh për jetën. Ej, ma i parimi që sot je nesër si është, mendoj që duhet jetë në kokën e të gjithë njerëzve, sepse vetëm kështu mund ta vlerësojnë më shumë jetën. Nuk e di si mendon ti për këtë pjesë. Fëmijët normale unë si mbaj mend se i kam lindur për sa lindur që kam pritur vet. Normale u ka thënë mami vet që keni lindur me teta na fije. Edhe vinë, më afrojnë dhe më përqafojnë. Edhe thonë kemi lindur me ty. Unë nuk them që nuk kam lindur se normale unë si mbaj mend. E përqafoj dhe më mbrapa e pyes. I pyet edhe si ka shkuar jeta, çfarë ti ke lindur. A ke një mesazh për nënat që zgjedhin ta abortojnë me dëshirë? Ja. Shumë, shumë, shumë keq. Unë të falenderoj që erdhe në këtë histori për të dhënë pak nga jeta jote, je një grua shumë e fortë. Ke ditur t'ia dalësh në çdo moment të jetës tënde dhe kjo është e bukura e jetës, që ti vazhdon njësoj me po të njëjtin ritëm në vija 20 vjeçare edhe sot tek kësaj dite. Atëherë unë kam menduar që edhe mbi 70 vjeç prapë do punoj shumë, nuk mund të rrim dot në shtëpi, por se kam ditë të sëmur. Unë shërbej atyre pa fund natën bëj punën dhe gjendë. Laj rrobë, shplaje, kupton, dhe kur më gjes në orën 6, unë i kam gjitha të bera. Ana fje, po ku ka më gra kështu si puna jote sot? Aha, kam dhe një pyetje. Të gjitha nënat të cilat ka një fëmi me probleme, ka në të merakun që, po mirë, po kur ti ki unë, a i fëmi ku do të qëndroj? Asë njërë së më ka vajtër mendje, për atë punë, sepse kam një gosë të mrekullushme, që se ka merakun. A ke një mesaj për Erin? Erin, e bëjë shumë. Na fje, unë të falenderoj që më ftilove edhe mua për jetën, më dhe ca mesaj, a ishtë të bukura që besoj që dhe ata që do ndjekin këtë bised, do i marrin këto mesaj. Jeta është e falur nga Zoti dhe ne duhet ta jetojmë atë në çdo ditë të saj pavarësisht çdo vështirësie. Siç na vjen. T'jap një përshafim tani ta mbyllim këtë bisedë. Shumë faleminderit.